Gjykata kushtetuese shqyrtoi këtë të martë kërkesën e 28 deputetëve të Partisë Demokratike për të shfuqizuar bordin e ushqimeve të ngritur rreth një vit më parë nga e qeveria për shkak të rritjes së çmimeve. Përfaqësuesi ligjor i Partisë Demokratike, Mara Shlogu, përpara trupës së gjyqtarëve deklaroi se në këtë rast kemi të bëjmë me një kufizim të lirisë së tregut, dhe se qeveria nuk ka kryer një analizë përpara se ta miratonte aktin normativ. Deputeti Dashnor Sula i pranishëm në seancë tha se qeveria nuk ka mbrojtur konsumatorët. Është një bord antikushtetues, një bord i cili nuk ka se ka sjellur absolutisht asgjë të mirë për sa i përket qytetarëve shqiptar në aspektin e monitorimit apo të uljes së çmimeve të produkteve ushqimore. 76.7% e çmimeve të produkteve shport janë rritur krahasuar një vit më parë. Përfaqësuesit e kuvendit dhe të qeverisë mbrojtën aktin normativ duke konsideruar për interes publik. Mëtej, përfaqësuesit e Këshillit të Ministrave argumentuan se me ngritjen e këtij bordi është mbajtur nën kontroll rritja e çmimeve të ushqimeve bazë, ndaj dhe kërkuan rrëzimin e padisë. Trupa e gjyqtarëve brenda 30 ditëve do të duhet të shprehet me një vendim për këtë kërkesë, duke lënë në fuqi bordin ose duke shfuqizuar atë.